Sqetulla, thotë. Sqetulla. Qa ka të sqetulla? Jo, po te brryli. Hajdeni. Hajdeni, hajdeni, hajdeni. E du mi javë më mbledh, me të keqe nënë. Në mezi u mblodhëm edhe këtu, ata ishin këtu. A e qymë të mbyllë me në numrin po u mblodhëm, veç më u mbledh. Hajdeni. Ja, kështu ma hoqën zarin mu kur boshin provat e filmit. Oh, zoti. Mu më vishin të uzi me njëri tjetrin. Ishin që hun, hun, hajtë më se kena prova të të uzi. Jo, po se unë thash ty si ti dhe mu. Adi, Mu zari. zemrat e mamit. Hajdeni. Hajdeni! Zemrat e Ha. Sarës! Haj. Paketë... Ja. Paket, po të kemi parë në një me bluzet bardha ne? A gjithë tre me bluzet bardhë, t'japim me paketë. Mi. Ja, erdhi Bora. Sa ma avash, me slow motion. Ta kanë një natë me njëri tjetrin, po erdhi ai viun. Po se erdhi ai s'viun. Ka pes javë që bëhet kjo muhabet tu, ka pes javë që më doli goja mrapa më ulë, boni punën tu i leni tjerë. Po bëhet gjashta, po mlera. Gjashta. Po më që më rahat, edhe Po ti. mlera, ua? Pse e boni kjo, pse s'duhet me bo kjo, pse e boni Jo, kjo? ajo s'duhet me bu se kam bo unë. Ah, e pra, i muhabet o. Edhe ja rezultati. Na kënaqet, na kënaqet. Na shkrit. Visi tani do ta bëjmë tamam, ë? Të lutem jep maksimumin tënd. Mos e bëj këtu sikur jemi për të tallë. Për të tallë dukemi ne ty. Hajde. Hajde, Gresa. Se kemi Grësa. radhën ne. Se mos nuk je motivume, se të derdha Ne të këtë. mblidh na i herë, për le motivimin. Po ma E more poçin. S'di qa me tonë. Që di që Po hece pra. S'ka. Të ka ra gongu që vjet. Tash po bje gongu për me elon. Po, Ne e las s'do këna të nis. lodhja kaq shumë. Jo, s'ka që se e marr. Kush është Boni tjetër? gati që Ne du 20 prova i herë mu morë vesh me njërin tjetrin. Po kush është tjetër? Pastaj Kush është tjetër? Adi, ne të kena thonë ty merr koshin. Bujar... A, kaq jemi. Merr poçin mi të ka thonë, lampën. Koshin. Po Koshin koshin. e. Po e pse e kanë hek tani hera, bën me ditë. Po për pse çut poçin edhe kishte të hallë u Lene, lene, ej, ej. Hajde serioz, a, serioz. Po, që ka thënë. Ta fitoj. Po, mos zasë të morë të që të Ju ka lexohet atë ku mi blej unë. Që tash iku Sara. A, ba, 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 ba. Sara iku të kërko. O, Sara! Mimoza, rregullo mikrofonin. Malbora, rregullo mikrofonin. Iku Zari. Te do me grimit! Pita molit! Po, hece se kena poç tjetër, po hajde. Jo, të më morë të osë. Oh, Hajde, ta morë njerë, se se ka morë tjerë. Me, Hajde, me, hajde. me, jo, jo, ti, ti, Hajde, ti, hajde, jo, hajde. ta si që- Hajde, hajde. Jo, Hajde. s'du, jo. Hajde. Hajde, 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 merreni! Hajde, Hajde, bre, ves. Hajde, o Visi! Ves. Me, du. A, o Vis, merre! Hajde, me, me, me. Ta si ishte jaka, hec. Hape, shife. Për Romiri. Për? Dora, Romiri, Vanessa, Son. O, Vanessa. o. Shika, shika. A, sfida lepujve! Shika. E breshkës! Po, Li pra kur u bo. Sfida lepujve. Romir! Është për mua, ty donën dhe sonin! Mbledhuni. Breshka! Erdhi momenti ynë! Hë? Mua sonin. Të këtu. Shi që marrë. Tën, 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 tën. A të lexojmë? Ta lexojmë? Hajde, Don. Ju kanë falë ka i breshk? Më shumë. Dy breshka. Më shumë. Po pas keni marrë femën me breshka, po. Një kope me breshka. Va. Hajde, Ilir. Imagjino që prova e breshkës që nuk është tota fare në dorën tonë, të jetë prova që ti më eliminon dikë, ndërkohë që kemi zhgryp. Po jo, është një avantazh në lojë lexonte te zarfi kur e bëm, hë? Po çfarë avantazhit se? Do dominoni shokët. Super, Ja të vite bujarin se maroj punë ka gajë. super. Ha, jepi lexoj. Hajde, Ilir. Kush ti Iliri? Hajde lira se ka zarf. Haj. Dona, Romir, Vanessa dhe Soni. Ju keni qenë fitues të sfidës në garën e breshkave. Sikurse Aga ju premtoi, tani është momenti që ju të mësoni avantazhin në lojë. Ju keni të drejtë të merrni një informacion nga jashtë. Thënë kjo, Dona, Romiris, Vanessa dhe Soni duhet të shkojnë tek Agai të ndarë, pra me radhë, dhe të shprehin dëshirën për të mësuar një informacion nga jashtë. Okej. Ka super avantazhi. Shkoni, shkoni ju Do përpara. pyesësh pak për mua se ti mori informacion. Po, veç përpara. Po, po, po. Më A lini, të shkoj Vanessa? më lini mua në fund. Shko! O Soni do e çosh dhe apo s'ka se çoj. Hajde vazhdojmë ne kërcimin ndërkohë. Nuk mbledhshim po? Ja të mbledhur jemi, hajde. Agora, hajde. Asi, hajde, Gresa. Do të gjithë të këtyre. Jo, po ne. Hajde Vanessa, Adi. ka të herë më sa ne merr informacionin ka herë. Unë e di për çfarë. A pret puna sa ta marrë këtë cigaren? Do, ola, ola do na bësh me san me miell, a pritën. Me vaj ashtu, petulla. Bëj makarona. Ose ndarë. E di që du shumë. A që shkojmë punë. Ik na vjen e lek në shtëpi. Ne na bo fakir. Fakir fukarej. Ne lam të paktën, ne poq nga Eglo. Se ja u kena fik lambat. Po, po. Ma mos i bindon ta ke për në shtëpi. O, Indri. Mirë që e qeth Po, më e kam kur unë menduar. s'pas kam folë se s'kam njoftë. Do të ta them. Po pret kur desh prej fakirit, se e kena kafen të përlotume. E kena. Po bëjmë i brunch. Brunch, brunch. Kena kafe, Kena Se edhe një dalim dot. double date. double date-in, presim brunchin një herë. U, ka ka me, Kështu është, me diskutim. kështu është. Nuk jam unë, është jeta, Ola, është jeta. Jeta Po, është po, e po, bukur. që i bana kësaj. A di se më kanë pështu ita. Nuk një ma problem. Të shohim se kam pala. E kanë qa. Ju më bravo kjo. E kanë bo me AI kongën, se ajo gjumë të botës, më qojnë të ti, rrugë të tu. Që se? Po, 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 po. Kur e bëjmë përfund, atë të fundit ne, përfundimtaren? Te vila. Kur? Do na njoftojnë se di. Që të bëhem gati më. Edhe unë duhet bëhem gati. Ti e mirë, po ne mram fjetën me... I kam la kokën sot me ujë të ftohtë. Fjetën me make-up, mram, me zhbo fytyra. Ma e marrë me më. Doli Soni. Çka ti Romir? O Dona. Ik ti Donë se Vanessa është e zënë. Ik ti Romir njëherë. Unë do më shkujer në banjo. Frymëzohesh. Jo, jo. E se dhe unë dua të... Do vete çik më vonë.